Masiviteti dhe entuziasmi është kryefjala çdo takimi elektoral deputetit Tom Doshi. Ai është mirëpritur nga banorët e Barbullushit, ndërsa i ka kërkuar banorëve votën për numrin 9 dhe Partinë Socialdemokrate. Doshi u shpreh i sigurt për marrjen e 3 deputetëve në qarkun e Shkodrës. Para 12 vjetëve na votut edhe mulle për parimin. Pra unë isha në majoritar dhe për parimi ishte me këtë parti që unë jam sot. Faktikisht e votoj Barbullushi, e votoj gjithë zonë. Na jenë ato që kena bashku në gjitha forcat politike, të majtë dhe të gjatë. Po kësa e rralë, Barbullushi ja ka me bërqë, saj gru që i kam kra. Kërkoj që ta votoni mirën, sepse të pas edhe mirën në krahun atje jam maj fort, edhe për ju. Shumë kush thot, pa është në të rezikë, Thomas, si thot do të marrë 3 deputet. Unë kam drejtu disa fushata, në 2009 dhe në 2013 kanë drejtu fushatat në tanë qarkur. E di në për shdo qenër votimit, në 400 qenëra votimit, e di se sa vota kam sonde. Nuk presun për me kur bëhet numërimi. Jam i qartë sonde se ku janë votat. Sa vota kam Barbullush, sa kam Bushat në Ranza, në Velipojë, në Puke, ku do që janë në zonën. E jam sot informum për gjithë rezultatin që do të marrë. Ne na duhet një numër jo shumë i madh votash që ne shkojmë 3 deputet. Dhe këtë ndryshim ta fillojmë Barbullush. Tësha ma mirë, mirë në parlament, apo do në me qurë në ardë nokën. Por e dini që kujtimi ka punu kundër mejet. Po unë, po të kisha atë zemër, nuk do të interesosha që ja i të hinë salë nese. Edhe ato që janë edhe mosha tretë, shpjegonja në shpi që duhet me votu numërin 9. Doshi ka marrë garancinë për votë masive për Partinë Socialdemokratë, ndërsa takimi është mbyllur në të njëjtin entuziazëm që ka nisur.